Doktor, ne nuk ju pyetëm dot se kur duhet të bëhet një vizitë tek psikiatri, ndoshta për dikush që mund dyshoj që mund të ketë një një shqetësim të shëndetit mendor, që ju mund të bëni një këshillim apo që mund të bëni edhe një thirrje nga familjarët, në mos vetë nga personi, sepse dihet që gjithmonë ky është jo gjithmonë, në këtë koncept e kisha që mund të përgjigjem, patjetër, edhe mbyllim dhe ne bisedën. Sigurisht që është rëndësishme që kur individi apo familjari percepton që fillon e shfaqet një disfunksion deri diku i rëndësishëm në jetën e përditshme të individit, dhe kur them disfunksion, nuk e kam fjalën këtu për simptoma të mëdha si këto për cilën e po flisim, pjesën e psikozave apo depresionit të thellë, po qoftë edhe problemet të pagjumësisë apo problemet të le të themi të memorjes, mungesës së përqendrimit, ankthi, ataket e panikut, rënje të humorit, dëshpërimi, pra disfunksionet në fushën tonë janë të shumta, mund të shfaqen edhe me probleme fizike, të cilat janë të pashpjegueshme në mënyrë, le të themi, laboratorike apo nëpërmjet ekzaminimeve të tjera mjekësore. Atëherë lind për mendimin tim nevoja, do thoja, dhe domosdoshmëria për të konsultuar me një profesionist të shëndetit mendor. Sa më parë është aq më mirë, pasi mund të shmanget potencialisht edhe mjekimi në rast se vinë vonë te ky. Varet, sigurisht ka individ të cilët janë të informuar dhe të ndjeshëm, le të themi, ndaj kësaj problematike, dhe sa po shfaqet një shqetësim i caktuar mund të vinë dhe të kërkojnë ndihmë, por ka individ të cilët provojnë gjithçka përpara se të vinë tek ne, madje provojnë edhe disa alternativa jo shkencore, do thoja, për të ndërhyrë në funksionin falxhore, falxhore dhe edhe kjo ndodh. Po mirë, tani ky është realiteti i shoqërisë tonë, duhet ta themi.